prej terroristeje dhe kriminele, çfarë je dhe përpasën, këtu nuk kemi atë të shojë. Ti duhet të dorë morë, për përmend kulturën, për nga përmend neve kulturën tonë. Përpasën i subjekt që ka vërë njerë. Kur e përmend kulturën, nuk e përmendime këtu. Dash mi shpallët me rezultat shumë mirë, nisam ja završili, vidite. Ne možemo da me nazove kriminalcom i teroristom. On, ako misle sam kriminalac i terorista, ja sam to tebi rekao još onda na sastanku. Nëse je përpasën prej lista serbe, atëherë përpasën se mi organizone kriminale dhe teroriste pikë. Ne, ti plasiraš laž u javnost. Ja sam na predlog srpske liste ovde došla. Ja predstavljam ceo srpski narod. Ne predstavljam samo srpsku listu. Lidhje s kime përpasimin e popullit serba qytetarëve serb Kosovë, fakt. Ne želim da Edhe pričam. kjo tyrja ma modhe që ju për natyre. Ne želim da pričam. Ja hoću da iznesem nešto od tebe, ne mogu da pričam. Ja shvataš mi čoveče, ti ne dozvoljavaš meni da pričam. Ne možeš da me, pa ne možeš da mi zabraniš. Ti si član i ja sam. Ne, nego da. Kažete njemu da on se zaustavi. Ne može on javno meni da vređa pred medijima i pred kolegama. Niti sam kriminalac, niti ja imam moć da ukinem nekome penziju, niti sam uticala na izbore, to je sve laž što on priča. Znači javnost mora da zna šta je istina. Gledamo qytetarët serb që kanë në media, edhe kanë shku dhe kanë emurosat polici. Idi u policiju. A ka gënjy familja që ja keni nëllë shkollën, vetë se ka në shtëpi i qeveria Kosovës. Dhe more. Ai familjes të komunitetit serbe do të ndërpret takimin. E ndërpret. Ato palon ti Vučićit nuk këtu më shkuon. Vučići vezi sa bimër në sjo. Edhe ne idete. Predsjedniče, pošto vi ne možete me odbraniti, a on može da me vređa ovde javno. Ovo je znači nečuveno, da jedan član CIK-a vređa drugog